siguri akoma më të mirë, por dhe për të lehtësuar qytetarët, pra për të mos i kufizuar shumë në bllokimin e rrugëve. Pra, është bërë një studim shumë i mirë, janë marrë masa shumë të koordinuara dhe siç kemi bërë publike dhe gjatë ditës së sotme, nuk do të ketë masa shumë shtrënguese për qytetarët, por do të ketë vetëm afate të shkurtra kohore të bllokimit të rrugëve, përveç perimetrit të mbrojtjes të sigurisë që pa diskutim që ai do të jetë deri në përfundim të samitit i bllokuar. Ndërkohë, Dymullaj, nëse e keni të konfirmuar dhe nëse mund të jepni informacion, ka arritur në Tiranë tani presidenti i Ukrainës apo ende është rrugës? Ende nuk ka mbritur në Tiranë. Ende. Do të vjen sonte apo gjatë ditës së nesërme? Meqense edhe pak, edhe më pak se një orë në kalendar fillon dita e nesërme. Këtë nuk mund ta konfirmoj dot, por do të vijë së shpejti. Kush do të jenë nga liderët e tjerë të mëdhen, qoftë të rajonit ose edhe nga Evropa që do të jenë pjesë e kësaj ngjarje të madhe? Kanë konfirmuar pjesëmarrjen delegacionet e lartë të vendeve të Evropës Jugëlindore. Dhe për këtë policia shteti ka marrë marta eksportimi jo vetëm në Rinas, po dhe në pikat e kalimit kontrol kufitar që nga Hani Hotit dhe pikat tjera ku mund të hynë delegacionet dhe të gjitha rrugë kalimet janë të sigurta dhe eksportimi i gjithë delegacionet do të kryet mësë miri pa kryu asin shqetësim asin problem për sigurin e tyre. Sa polis du tjetë angazhuar, kolega jo në thasi janë dojkën rrëth 1600? Për garantimin e rendës sigurisë, ose më sakt për zbatimin e masave të përcaktuar në planin e masave për samitin, janë angazhuar forcat e sigurisë, forcat kombëtare të sigurisë, forcat speciale RNEA, forcat operacionale dhe drejtoria vendore policisë Tiranë, të koordinuara dhe drejtuara nga drejtoria përgjithshme policisë shtetit. Numri është në varësi të shërbime që kryen, por që policia ka marrë gjitha masat dhe për të garantuar edhe sigurinë për të kaluar për patu një mbarvajtje sa më të mirë të samitit. Një samit i për masave të tila që po organizohet në Tiranë, më sakt, pra në Republikën e Shqipërisë, a do thotë kjo, a e konfirmon që Shqipëria është një vend shumë stabil, shumë i sigurt, me një polici efikase dhe se gjithë qka mund të kryet pavarësisht të rëndësisë se ngjarjeve të tila në Shqipëri mund të kalojnë pa incidente dhe si një vend normal, demokratik? Pa diskutim që Shqipëria është një vend i sigurt, pa diskutim që policia, shtetet dhe agjencitë e tjera lidhëzbatuese janë të afta për të garantuar rendin e sigurisë për të marrë masa dhe unë u thash edhe pak më parë që në Tiranë vitin e kaluar janë zhvilluar dhe samite të tjera, janë zhvilluar dhe aktivitete ndërkombëtare të përmasave të Europa League, aktivitete që kërkonin angazhim maksimal dhe kërkonin një përvojë të dhe një profesionalizëm policisë shtetit, gjithë cila policia shtetit e ka fituar këto sfida, e ka fituar këtë përvoj dhe tash më shumë e aftë për të garantuar çdo lloj aktiviteti që mund të kryen në teritorin e Republikës së Shqipërisë. Keni bashkëpunim me policinë të rajonit për këtë ngjarje, më sakt me Kosovën? Policia shtetit, unë e thashë në fillim, që për hartimin e këti plani masash, ka bashkëpunua me Gardën e Republikës dhe me agjensitë e tjera lidhëzbatuese dhe me partnerët.